Shqinjët, vepra e shkruar nga Rushdi Pulaha është rikthyer në teatrin e Gjirokastrës këtë fundjavë. Me në qëndëritën e një familje të emigruar shqiptare në Greqi, tragjikomedia sjell aspekte mjaft reale të përditshmërisë e emigrantëve, transformimin nën presionin e mungesës së dokumentave, realitete të reja dhe të vjetra. Dashuria e Markos, djalit të familjes greke ku është punësuar familja e Borës, vajzës shqiptare që ka rrëmbyer zemrën, është edhe kryefjala e ngjarjes ku zhvillohet konflikti. Mendoj se kjo shfaqje ja arriti qëllimin të saj, të emocionoi spektatorin dhe ne ndjehemi shumë mirë, shumë rehat, jemi shumë komod. Liliana Aristani, që luan rolin e një gjysheje greke, thotë se materiali për t'i dhënë karakter rolit vjen nga e përditshmja dhe nga rrëfimet e emigrantëve. Mua më desh të mbledh cilësit më të mira që kishte kjo jaja, nga shumë jaja të tjera që kishte kjo jaja për t'ia veshur personazhit. Ishte një personazh që unë e dashurova që në fillim, i dash atë ngrohtësinë time, i dash gjithçka kisha brenda vetes. Tragjikomedia do t'u thojë në disa skena kombëtare përgjatë vitit 2019, pasi rezultoi një prej pjesëve më të mira të vënë në skenë. Ne me këtë vepër jemi ftuar nga Teatri i Fierit dhe do t'i japim atje 3 net. Datën 16, 17 dhe 18. Pas kësaj, teatri mund të udhëtoj edhe në Tiranë, edhe në Vlorë. Në shtator të bëjmë edhe Korçën, në tetor kemi Dibrën, se jemi të ftuar në festivalin e Dibrës me këtë vepër. Regjizori Milo Kutali rikthehet në Gjirokastër pas 40 vjetësh, ndërsa aktorja Mimoza Luri u rikthye në teatr pas 27 vitesh.